fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Pasi të gjithë humë mbetjen kundër toga ka jesë në gjushi, mi është dëshimun e detyruar që të praktikojshi më shumë. Mirëserdhe në tempullin tim. Ë? Kush e tha këtë? Duhet ta këtë thëni moçmi legjendar, mjeshtri Kilt. Zotëri, ne na dërgoj këtu mjeshtër Shimo. E sakt, unë jam Kilt. Shime më tha për të gjithë ju, a i më tha se qëfar të gjithë dhe ju duhet është trajnimi intes. Por, a jeni gati për këtë? Ë, më intensive po thua, a jeni ndakord me këtë? Ha, do më përqenë një zhenë tjë, ne erdhëm drej këtu për të bërë më të forë që të mundin të togar, dhe të marrë me mdjemën e ozës pa dështuar, apo jo, djema? Më keni treguar mi aftushëm dhe i tani. Këshu që letë janë njësi me trajnimi. Do të kërë mënyra dhe mëndrysh me trajnimi që do t'ju jepe se cili prej jush. Pra, pa që i fatë! Waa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 
Oh, that was something like Koga! Wow, çfarë është kjo? Një koleksion Bakugan është kjo? Ka 100 fjata. Ti duhet t'i hedhësh të gjithë me një goditje. Vetëm kaq duhet të bëj? Pashiko, pashiko. Kjo du të jetë si një jetë si në parë. Me të shkohë është teknika të Bakugan. Goditja zjarit! Nuk ka goditje! Goditja ime u ndalua! E mundesh Blandin është po thuaj se e pa mund. E po varja, do të këtas për sëri. Shme tani! Kjo është një stërviti për të goditur letra. Sëndimi është për të qëndruar në letrat e portave hyrse në fund. Tani, fillo loja. Në rikull dhe t'a bëjmë këtë, shko të një gjinë rui! Si të duke t'ja pra, shumë mirë! Kjo është me të përte shumë e madhe! O mani! Teknika Bao Gan, goditja gjallit! Sa po bërë tre goditje? Kjo nuk është mjaftueshme! Munix, qëndron! Kjo duket shumë e thjesht! Ja për sëri! Sa po bërë tre goditje? E marrë të mira! Si supozohet që të mbaroj këtë? Ti duhet të kesh të përfuqi. Me gjitha të, nëse ja lë vetën forces, atere do t'jesh jaftë të godasësh 10 ose më shumë shenjestra në çdo goditje. Kështu që i godasësh të gjitha do t'ishte vërtet e pamundur. Këtu, fillin një sikstaj. 98 goditje! Wow, mbres Leonose! Kështu bëhet. Provo të bësh një goditje pa thënë asnjë gjë. Megjithatë, kjo është e nevojshme për mua për të mbledhur fuqi. Në mënyrë që ta mund atë tipin, duhet të bëj çdo gjë që mundem për të bërë më fuqishëm. E kuptoj. Pra kështu që jeni gafur ti. Atëherë bëj çfarë të mundesh për të marrë fuqi. Gjithçka që duhet të bëj, është të kem besim tek ty. Le ta bëjmë këtë partner. Të dy ne mund të thyjmë 100 si ata. Shko, tragjedia! Pra, pse nuk shkove për goditjen e zjarrit këtë herë? Ja qim goditje! Eca ty! Ja dolëm! Në këtë mënyrë si quan goditjet e tua? Çfarë aftësie mbreslose që ke? E shikon? Asgjë nuk është e panuar. Përpjekje fantastike. Megjithatë, jeni jashtë loje. Oh, po tani çfarë?
Më parë grushti yt e kaloi linjën e goditjes. Madje goditja jote ishte një thirrje rregullash, dhe tani për ndeshkimin tënd do ta bëj përsëri këtë. Këtë herë duhet të mposhësh të jetë fisin e Bakuganëve, ishin herën e fundit. Seriozisht?